jemi rikthyer. Kemi kaluar në një moment tjetër. Do të vinë në vazhdim dy zërat e jashtëzakonshëm, që për vite të tëra kanë kriju karriera solo të jashtëzakonshme. Vinë në një duet, kanë qenë edhe më përpara në duete të bukura, Zone e Zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Ylmize Tafallari dhe Hete Matoshi. Hajde, Ylmize! Shëndroni. Është kreacioni i kreatore Suzana Susuri, ndoshta më lejohet. Suzana, po qysh jo gjithmonë. Suzana, të përshëndesim e të përqafojmë që ke bërë gjithmonë gjërat bukura. Suzana Susuri. Edhe frizera e me dakar në tila. Por, në të përshënë në rregullu, ta shfridzova hapsinën për reklamë. Hapsira është e jotja, gjithmonë. Dhe Meda dhe Suzana e në miket e mija që i përshëndes për zemër. Sepse, na kemi gjithë ata artistë që qëndrojnë në skenë, edhe gjithë ata artistë që janë prapa skenës. E që bëjnë shumë që ne të dukemi bukur, të sjellim gjërat bukura, se skena është modeli. Ashtu si që një modeli ju për vitet të tëra me zërin tuaj të bukur. Prandaj, lirisht edhe këtë që të ka bërë frizurën, make-upin, si e pat emrin? Ajo është Meda Charm, Meda Charm. Meda Charm. Me diha nështë që mundet frizerët ma vjetra, më të thonë, ma profesionaliste, e cila ka fitu shumë çmime në barë Evropën. Të lutë! Ke pa më Ylmize, shpesh kemi njerëz që hecin në për këtë tokë, janë autor dhe kreator të gjërave të mëdha, dhe ne goxha nuk jemi të vetëdijshëm që i kemi, a? Po se nuk po na jepet ndoshta mundësia dhe mi falenderuemi përmend. Unë interesant që më habitet që të lirisht përmendi se ka dikun të lutem. Plus, akoma jemi në frymën e festave të nëntorit, 28 nëntori Kuqezi, 22 nëntori dita e alfabetit, do më thanë... Tanë mu i festa. Tanë mu i festa, edhe kështu për mbajmë deri në vitri, për vitri bëjmë festat e vitit ri, e kështu. E hetem, se si kur të lamë këtej në... Po ndëgjoj. Jam sonë kështu. Gratë kanë përfarsi. Po, ajo të mos të regimi është si puna hetemit që, do më thonë, nga të rallët ne e dim që ka qenë një luftetar i liris, që për fat ka shpëtu se ka mujt me ju kënu kon aktina tani, dhe ose ka mujt me kon atje ku i kemi njerëzit që përfaqësojnë në mënyrën më të denjë UÇK-n, me pa të drejtë në Hagë. A ke shudzu në herë në i privilegj të qenit ushtar i UÇK-s? Në këto 26 vjetë. Po, s'pëdo. Qka me thonë? Si kujtu ose se ka shudzu asë një? A të këtash? Po. Hetem që ta shtronë mena? Po që tash si ma vonë pak. Si ma vonë pak. Pipleshnije pak. Me gjithate, një këngë që do ta promovojmë tani, autori i saj jeti. I autori i shumë këngëve? Po, kom. Ke shumë këngë, a? Kom. Edhe tekste edhe? Po, kom. Më falë që po kam e kalun gjithmonë apet më këthy në retrospektiv, po gjatë luftës këndoje? Po, kur në do ke rasi. Kur kishë mundësi? Qa thoni bashkë luftarë? Hetem, kënona se imi luftë, se imi mërzit, se imi kështu. Po, me gjithate, ja u ke ngrit moralin, a? Shumë e vërtet, pak e thëshëm atë monotonin, o thamë ditore, ljodin ditore. Sigurisht. Ishke pak një vullnet, kër e rëkshëm kongës bashkaresh këtu krejtë. Mirë shumë. Sonte po promovojmë një këngë që quhet? Hajde sonte. Hajde sonte. Teksti? Tekstin e kam shkru unë, edhe melodin. Melodin? E kam bo unë, orkestrimi. Teksti, Hete Matoshi, melodin, Hete Matoshi. Orkestrimi, Hysni Klinoku. Orkestrimi, edhe incizimin, realizimin, Hysni Klinoku. Këtu e falenderoj një Ylmizën që na u ka bashku, sepse tashi, unë hala kam privilegjin e mirë që ndjehem si kur pjesë e ju janë, që po e prezentojmë një gjë të bukur
artistike, e zemrës, e shpirtit, është një emocion i veçantë e kështu, që është e skenës. është mirë me qenë gjithmonë, edhe pak, edhe në qash mirë është me qenë. Po, me Ylmizën, e kështë ndërtu si duet me Ylmizën, ha? Nuk është kjo dueti i parë me Ylmizën? Jo, është i treti për... I treti, si... Edhe të trijat kam qenë autorun edhe... Kantautor, të gjitha i ka bërë. Kantautor! Mirë, Ylmizë, tashi edhe juve, ju kanë bërë goxha shumë vite në skenë. Po prej kur kom fillu, po bon 33 vite. 33 vite! Ylmizë është kreative. Artisteve që nuk shtyhet shumë me bryla, po edu këngën a im. Nuk ka nevoj mu shty me bryla, del zëri. Po, del zëri, dëgjohet, djehet. Ushqehe me ta, edhe me këngën. Bukur shumë. Kur ke dalë atëherë për mes Kosovarës ke ndonë, apo ka qenë në një moment tjetër kur zëri jot ka bërë? Atë kujtohet me cilën këngë ke bërë kështu bam? Apo paraqitje? Po, me Kosovarja këndonë. Me Kosovarja këndonë. Pas, po, kure përcolla Ilberin atëherë këndonë. Kure përcolla Ilberin, këtheva hyranot. Kurja pash ma zere në vjerun, ja lava me lot. Mos e laj me lot, oj zano, mos e laj me lot. Se shkon viti par, oj zano, se kur dita sot. Jo të po në po... Ylmizë, do të themi edhe një gjë të bukur. Ku je njoft me bashkëshortin tënd fillimisht? Naim, po mdoket, ofsa keq, zoti Naim, po mdoket... Qëfar zotri Naim, kur na jemi miq, jemi shok, jemi dikon, si jemi generatë se dush me qenë pak me re, kështu me radhë? Nuk e ti se po ma bën këtë fytje, se... Pse e ke njo? Nga se ai për mua është një personazh shumë i veçantë, dhe pastaj duhet dalë atje. Po ku e ke njoft? Thash pse e ke njoft, çife ti? Sa pyetje... Nuk e... Pastaj sot kur ke shku me marr në aeroport, më the, duhet të ngutem se kam me marr burrin në aeroport, thash lekë e marr. Lekë, thash mirë po thu. Sa vite ka që punon në Mërgat? Fatmiri ka qenë atje, na jemi taku në një turne koncerte që kom pas atje, mande unë jem këthy, mande jeni taku jeni njo, gjatë turneut jeni njo? Gjatë turneut, mande prap jemi ritaku pasu, pëtës ka pështu gjallë. Ka dash fati me shpëtu gjallë. Po mirë, me që jeni njohur para luftës, apo? Po. Dhe thjesht, ja that njëri tjetrit atë pone, kështu, kush ka nëndoqi më shumë? Aj, në për këtë koncertet, apo? Normal. Vinte? Normal, se... Me që ka vinte, hynte në autobusa? Ko me ditë, se di, veç kërë... A me ardhë vinte, veç kërë e shihje në... Po, në cilin qytet jeton të kë? Këta kanë jetu në Rosenheim. Rosenheim? Vende janë atë. Venin më të mirë. Shkot zangat këtu. E mande erë në luft, e unë se kom dita është gjalla, sërse den që atëherë komunikimin se kemi pasa dohet, po më ndoj telefonat. A kur ka arë në luft? E dije që ka arë në luft? Po, pa ta ndëgju diçka, po si shë e sigur, ta ka pështu nuk e dishe, mas ande kure po... Po, a ishit marrë vesh ju, a ishit feju, apo akoma ishit simpati? Jo, ende se so paton feju, kikish me... Ende komendjen të Kosova, ma të idealizmat e vetë. Në rekull dhe, ta që ti ishe një pjesë e Kosovës, pjesa ma e unë bërë shpirti ti, që ndiqte koncert me koncert, por thirrjes sa dheut ju përgjigjaj me kohë. Ju përgjigj. Dhe ishte luftetar i liris. Që ka emrin? Fatmir Koci. Fatmir Koci, se këtu doja dilja. Fatmir Koci, njëri nga ata, apo aji me të tjerët organizoj protestën e madhe në Hag, e tani edhe në Francë, në mbrojtje të luftetarëve të liris, të njerëzve që përfaqësojnë UÇK-n, të njerëzve që përfaqësojnë Kosovën, dhe gjithmonë nëse ata dënohen, për mu dënohet UÇK-ja, Kosova, NATO, Amerika, të gjithë ne. Edhe njëherë ja japim një duar trokitje, ma mirë se se ke lënë aeroport, mirë që ke marrë.
E po, bukur shumë. Edhe si rezultati kësaj martese, keni një djalë, E kemi një djalë. Do më thënë Fatmiri ka qenë në Gjermani, ka ikë prej këtuajt për shkak të presionit shkive. Mandej është kthyer në luftë, ka mbetur, andej mbas 20 vjetë mbas lirisë është rikthy prapë në Gjermani edhe presim me bën një bashkim familjar. mbas 20 vjetëve, mbas lirisë, u kthy përsëri në Gjermani, sepse luftëtari i lirisë, megjithatë duhej për kujdesje për familjen që ishte goxha probleme. Kështu punon. Mandej çështja e shëndetit, po tek tash e ka fitu të drejtën e punës, ato farvizat. E tash ai Në qytetërinë e hershme. E tash ai presioni kur po shkon Ilmize, mbete pa burre, jo ashtu, atla burre, asla burre. Po. Tash jo kom lënë unë. Se më po shkon, Jo, po qyshe jo leme pse shku. s'po shkon një herë, mandej tjetra. E qysh më kuku burri në vet. E tash ai mentaliteti unë habitem kur të më bëjnë këto pyetje se Me që Fatmiri luftëtari i lirisë, kur e njofte? Ti kur e ke njoft Fatmirin? Me Fatmirin kom dëgju për të gjatë luftës, po që me u taku me të live me taku normal, mas ditë çlirimit. Mas çlirimit. Do më thonë, paka shumë ke qenë në rrjedha që kjo po bëhet nusja, ai po bëhet burri, dhëndri. Por që kanë lidhje këta, edhe për këtë ku morë pak ma vonë, po Kryesorja me ditë. Gjatë luftës, a keni pas në herë në i dasëm ku keni marrë pjesë si ushtare, një qift është bashku, është kurorzu? Po, ka ndodhë gjatë luftës që janë bashku qifte dhe më ushtarë. Ka pas martesa? Po e kemi ba si aty për aty dhe më dhanë, kena ka pas dhe organizim me të një veçan. Vet ishe i martuar? Gjatë luftës, kur ishe luftëtar, ishe i martuar? Tia, ke qenë i martuar. Kam qenë i martuar, po. Po, ke qenë i martuar. Fmi? Jo, nuk kom mas luftë e kom. Mirë, dhe... Okej, bukur shumë, tash sa fmi kje? Vesh një djarë kom. Qao! Fit me ka një. Hej, më shka bëni, se na shajnë tretin, me të drejtë, sot, o kurre kemi të nevojshme ka 4-5. Po, Po, për 3 na plestë, mo, kry. ndështë këta 3. Ku janë ata pleç, ku pishin ja, ka një plak që tjetë? Jo s'po shumë. E po, dëgjo, unë mendoj që kemi bërë një bisedë shumë simpatike, në një moment tjetër duhet bisedoj më gjatë, por edhe njëherë nga zemra e falenderojmë Fatmirin që sot e kemi hargju do kohë me shku me marë në aeroport, leta din edhe aj, se kena mujt me lon. Po, bashkë kemi mujt. Jo me lon krejt, ama me lon me prit. Me prit. Ama jo se kemi lon, fatmirësisht kom bri me kohë, edhe nuk po të ndoj stres, se veç u morrën vesh, ta e s'ka probleme, Elmize, kisha frikë më s'po vënohem, thash më sungut se e marrë vesh, të më rri mirë, më rëndësi është me më rri mirë. Atër prej këtu, me që Fatmiri është nga ata që organizon këto protesta, që janë njerëzore, Kryetari o vëllës për diaspor është. Kryetari o vëllës për mërgat, diaspor, dhe prej këtu bëjmë thirrje, sa herë të paraqitet kjo kërkes, krejti madhe i vogël do të shkojmë, jo për tjetër, veç do t'i tregojmë botës që na jemi me ata. Konga tham quhet? Hajde sonte. Hajde sonte. E keni bërë klip? Jo ende. Jo ende, do t'a bëni, ha? E shohem. E po, Fatimire i rallë që po e promovojmë këtu. Po. Prandaj dishtëm se bisedu me temen, tha, mirë kishte me qenë me shputhash valla, po provoj për i shkruj, me ta thonë të drejtën se prita përgjigjen korrekte, atë shpejt. Se je i nëzonë. Jo. Elmize, ju e dini që kjo sheshi ju, sheshi artistëve, sheshi këngëtarëve. Se artistët e këngëtarët kanë çfarë për të thënë, edhe për të dhënë në Odeon, në teatrin e shqiptarëve. Unë po ja ulon skenën, duar trokitjet e botës kemi me ju dhënë, le ta promovojmë këngën. Hajde sonte. Elmize Cafallari, Hetem Matosi. E synin si rush, fort po të bojri gja, mos ja falas kujt, drejt ditës që të pash, zemër më këmbet, nëse si e
përveç teje nuk më ndreq këtë natë. O hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. O hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. Muke bozakron, si fryma me mum, pa ty më tohet jeta, zdi mo ka me shku. E krejt rrug të shpirtit, krejt e ti me qojn, sa herë të kujtoj, lotis më ndalon. Hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. O hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. Hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje nuk më ndreq këtë natë. O hajde, hajde Zote, afro mu më ngat. Askush përveç teje